të mërkurën brëma. Lajmi se shta dhana, të lësh telefonin, të shkosh të Tiranë, fato sa në dermane. Më falë, më falë. Wow! Ku shkondi me të karikë? Drejtë të agronë? Po? Të avuna. Qa është kjo? Ta vuna karigen, se më kje thonë kome dalë televizor. Shife si uve, shife, me kostum. Po shka thonë ty në dalë është televizor? Po ti më kje thonë para një vuj. Si vë, keshe kom harru. U shë e prurë këta këtu mërë dhe o... Këke për gjeresi, dhe to... What is so? Këke. What is... Hadi këke, hadi, hadi. Qa ke këtë rimë? Agra... Qa ke këtë? Kutu agron kjo? Drejtar agron. Na falë se ishboj këtë që kuptim. Po? Klutëm na falë, aman na falë, se unë i thëmë me vu gjamin këj vjen dhe karriken. Ti qëfar e ke këta? Qëfar jeti për këta? Unë jam drejtor. I këti? Po, i këti. Drejtor, ti? Po, drejtor. Sa punëtor ke, vetëm këtë ke? Po. Bravo, je drejtor. Po ti, drejtor i kujtë je? I karrigës. O, drejtori i këti? Po. Dhe këj drejtori merë këtë, edhe iknin nga sytë këmë tani për momentin, që mos e të qëroj fare. Drejtar agrën. Shpejt, nisu tani, sepse tani këto momente do në dhiri gjamin. E të smërtis. Gjamin, vrap. E të smërtis. Vrap, vrap. Drejtar agrën. Po ikon ti, drejtar agrën. Drejtar agrën. Sa të marrë është kesën ti tani gjehun drejtar agrën, drejtar agrën. Sepse në këto momente ata du të vendosni një gjam. Një gjam ku balë për balë do t'jenë dy personaje shumë të njohur. Në qovë se ata bën një hom për 3 muaj, sot ne do t'i sjellim në Portokalli një sken nga Big Brother. Ndiqeni! O, ti zo! O, ti zo kishtët! O, ti zo! Kërkoj falje drejtorit me i herë! Falem minderit. Falem, drejtor. O, disa. Po, qka po të vyjë këtë gjom? E di mërti se do vini qif këtu dhe do ndahem? Hëj, me sa femre një mdojnë një teme. Ku ke pas femën timër? Kam pas, po ajo se ka ditë kur. O, disa. O, disa. Do vi Olsi me Lucin nga Big Brother dhe do ndahem. E, stash. Gjavi darjes.